Ishte zhdukur prej 2 vitesh, modelja e njohur fotografohet duke mbledhur mbeturina në rrugëve, i shokon të gjithë me transformimin që ka pësuar. Modelja e fitnessit Loni Wilson është parë për herë të parë pas 2 vitesh e zhdukur nga jeta publike. Ajo është fotografuar rrugëve të Los Angeles me një ndryshim drastik në pamjen e saj dhe në mënyrën e jetesës. Modelja 37 vjeçare, e cila ishte bashkëshortja e aktorit Baywatch Jeremy Jackson, ka mbetur e pastre që prej vitit 2016 dhe ka disa probleme me shëndetin mendor. Wilson është shprehur për The Sun se është mjaft e kënaqur me jetën e saj dhe se nuk ka nevojë për ndihmë. Nuk kam telefon, kam ushqim dhe kam një vend ku mund të fle. Marr para këtu, ka ushqime në kosha dhe afër dyqaneve. Ka shumë gjëra këtu, ka treguar ajo. Nga këto foto duket se modelja ka ndryshuar rrënjësisht.